përgjigjen që është ndeshje shumë shumë e vështirë sepse bëj me kundërshtarin direkt për vendin e dytë. Edhe dihet që ndeshja e parë kemi fituar këtu në shtëpi 2-1. Po aty do të jetë një ndeshje shumë ndryshe me shumë presion edhe nuk është vetëm ne kemi presion, po edhe ka edhe Çekia presion më të madh se ne. Kështu që do të jetë një ndeshje me tension edhe po e jona është të japim maksimumin. Na shikojmë ndeshjen për Titan, si është një finale për neve. Ato duhet pa tjetër me japë maksimumin edhe me përvu me marë rezultatin maksimal, si me përmarë pika, si me pos halakit ndërë me majtë realitet. Kjo është qëllimi jonë, po normalisht e dina si nuk më kanë letë edhe e kemi edhe fatën tani normalisht se marë si mundu me pos edhe një rast tjetër, po na vetëm mendojna për tajte me japë maksimumin edhe me përvu me marë qitë rezultat si në vijë.